lajmi se Dj Geek dhe Dafina u ndan, pushtoi portalet, kjo për shkak të ndarjes dhe ribashkimit mes tyre, që ka ndodhur të paktën dy herë. Më njëherë pas ndarjes, Dafina u kap mat e shoqëruar me një person tjetër, dhe Dj Geek u përfol për një lidhje me Kesi Medini. Por me sa duket, çifti nuk po reziston më larg njëri tjetrit. Dixit kanë publikuar një video në TikTok, ku duken ata të dy duke ngacmuar njëri tjetrin me sy. Me sa duket, mes tyre ka ende shkëndija, edhe pse janë darë. Me këto shikime tepër të zgjata, me sa duket do të kemi një tetë ribashkim mes tyre.